Ç'kemi, shqipe? Për mos humbur asnjë postim, like dhe subscribe kanalit. Faleminderit. Gabim unë, Klajdu, nuk jam si ti, unë, nëse e kom gabu edhe më keq kuptu, të kërkoj falje. Po për pill sëmdhik edhe për gjë, unë e moj gabimin për sipër, unë edhe vazhdoj me Ah, po tani kam more bash i kërku falje unë ty. Si kërku se e kam falë se është i vogël. Sa kom, Ata që sa kom mesazhi. pasur me Elin, e kam unë me Elin, nuk ke nevojë ti. Tash ti ke hall, ti i gatru me Elin, rregulloj punë tua me Ore Elin. isha, Tash ti ore në qoftë se kret, më kthej një njeri që Në qoftë se ti do me bë muhabet me mua, bish, bëj muhabet bash, bish. Okej, po se Ke nevojë me më përmend Elin, Si as kërku, Aleksin, po se as për shtat si Leviolin. kërku falje. Unë është për shtat Ti pyeta. a do me fol çka kom bën me njerëzit apo do me Jo, thash, vetëm pse i kërku falje, thash, shumë, veç për shtat po të pyes. Për çka e kërku për frika apo të ram çap, po të pyes si njerëzit, pasha Zotin, po të bëj Zotin. Pasha Zot, po të bëj pasha Zotin. A i ke kërku falje dhe ai të ka falë se ke qenë i vogël, se kështu është mesazhi, pasha të madhin Zot. Se ka qenë i vogël, për ne e kam falë. A i ke kërku falje se ke qenë i vogël, apo i ke ram çap. Tërgo si burrët, po të pyes si burrët. Çfarë lidhje ka tash këtu? Vdek Filan, nanën çfarë që s'e lidhje ka? kam për intrig, mos e pafsha kur nanën time, po të pyes tamam. Ç'lidhje ka ky muhabet, o vëlla? Po sepse ti dole folja ditë në live, unë të pash meme që kishe bën, e ka qu Semi Dubai theti. A dit, meme. Të kam pa meme, no bandit. Si e ka shu Semi Dubai? Semi Dubai e ka fut, dhe me thanë, për Klajdin ke thanë meme, ta kam pa memen vetë në bish, Po, nuk ka e thanë kam to. thonë se të ka fut ai me më shoh. Oke, edhe unë po të pyes ti tani, i kërkoj falje se kishe frik, apo i rem qap, apo të falje se ishe i vogël. Kuj më kërku falje, o Klajt? Il parupit, po të pyes për vlla, si fole për mua, po të pyes, po të beben. O vlla, me Elin ka shumë kohë që jena keq kuptu një muhabet në live fire-it. Ore, Kupton? s'du me atë ditë se çka ka ndodhur, unë të vetëm tha, ai kërku falje Shumë ti, bukur, shumë bukur. Ta tregojmë pra. Ta Ha. tregojmë ne. Kam kujtu se më ka shkruajt një koment negativ në live temin, pa. me që je shkeshe. Edhe më ka thonë, më ka bo besë se s'ma ka bo qëtë koment, edhe unë i kam Dhe me thanë ka, dhe me thanë nuk më ka rrejt që i kërku falje ti. Nuk më ka Jo, rrejt. në qoftë se ka bon qat koment si e kom pa unë, si thot ai se kom bon, normal që i kërkoj falje tjetër kur jam gabim bish. Ah, okay, shta vetëm dosha me di, se Kërkoj kësa edhe kom ty falë me që ishi i ditë. vogël. Ah, Prej, tani. po, Falë se e kam edhe falë ty që të ishi i kërkoj falje vogël. me Jo, e ditë prej se kom ta rënë zaj. qafë, Klajt. E kam O, Klajt, falë që ishte i vogël. Prej. Nëse për vogël nuk më fal kush mua, Klajt. Për të madhin Zot, betom Për të vogël nuk më fal kush mua, ti pa marra ato muhabete, se unë e njeh se sa i madh dhe sa i vogël jam, edhe ça autoriteti kam, edhe ça shoqënie kam, edhe ça familje kam, pa marra. Mos e vët mendën për atë sport. Po ti kur e ka shkar der, për se. Kur e ka Tjetër, shkar me der. atë xhuxhin shokun tat se të ka thonë ty e kapi. Qa, kush është ai xhuxhi se të pas ka thonë ty me desht e kapi? Sa unë e djalë si kap na dukem. Po tani Se për më të po se të ke. mund të ri këty. Se Tani, më po të mund të ri. Ja i trikset bëna be na, te ti kur bebe Kuranin, ti aty se bebe Okej, bëna s'ke be nevojë më Kuranin. përmend person tret bish. Nuk ke nevojë fare këtu. Jena unë. e Ja, po ja se ti folën meme, fole i dole do me thënë krah el parupit, kur drem dje i thoshin A më njëri ke pra tjetrit. mbes, a më ke pra mbes çfarë ditë si pyeta kush ti ka shu fotot para shumë kohës, edhe më bën e bën kryet nënën se gjithçka do të tregoj edhe mbrapa kur ta tregova këtë muhabetin e më shave prap. A u tregova Jo, deri ja, pa bes. po s'qes A je unë, ti ja, ja, shaj, prej, Klajt? prej. Nuk qes emra une. Unë të thash nuk qes emra. Dakor, ti e di e kush mi ka shu fotot, po unë thash qes emra. Viktor Doda më tha, ke 10.000 pound, tha, se po ta them sonte, tani më po ban bet. Ke 10.000 pound, 10.000 dollar, tha, i ke, nga unë dhe nga Eli, tha, vetëm shite fotën, unë i kam shumë mesazhe, i kam aty, thash, unë ta bëj pa lek, i thash, të tri, thash, se unë ja bëj vetë, thash aty, thash, se më ka A prem është vet. si e futi, a është si e fut Elin demek në temë, demek Elit, ja. Pse e fut atë tani? Pse do Po, më a ti, a besot, po mirë ti bandit, në që se ta rrej një fjalë, shif tani, për këtë kura, prit, ti e krishterë o bish, që që po fshabim gjithë, për këtë Kuran, Rrita këtu, unë kam më thanë Eli, unë i kam mesazhet kreta këtu, s'u sërren, unë i kam të gjitha me fakte. Me ka thanë, për me të kap ty o bish në atë kohë, jo se po të bëjnë trik, po të bëjnë be Kurani dhe nuk më hakari as për Elin, as për asnjë dhe ja shif Mos na shapa. përmend po, në qoftë se vazhdo me shajt në persona unë iku vëlla. Ja, nuk është sha, jo, Edhe ja një shif tek shapa e shoh mirë, njerëz në ato, tim unë iku vëlla. ato që thënë me komente atje, po shatë me komente që thënë intrig, i vdek familja, kush do të bëjë intrig, mu të parit dhe ati të funit. Ti o Po, vëlla. pse? A A jemi të bë ma betër te? të bë muhabet jena vëlla, po je ka bë muhabet për personat 5. Po pse tani ti flet për mu në live, thu Klajdin e ka fut Semi, Po, e ka për bë, mu. e ka kthy. Ti flet, kurse unë s'duhet me fol. Ora fol, po fol për mu. A e kuptoni se tan TikToku o bish? Tan jam bythqima vetëm Klajt Kurti ja burr, si s'pajto as me njëri dhe s'kërko Sa e falje. kam thotë ti mu bythqim tash. Jo, jo, kush i mbyll muhabetet, po të ofendoj ti unë orti. Unë Kush tham, ka këto më që i muhabete? Këtë TikToku i kanë mbyll muhabetet. E lamja me e lamja e muhabetit, me të mbyllme e muhabetit janë dy gjana, o Klajt. Po ku ka Shqipëri, ku ka pas një herë Shqipëri ma përpara me u shajt me gra me motra dhe mu mbyll muhabeti, përveç se në TikTok. Po se sa më bë me dal me shfajt si ti, jo? Po ku ka pas një herë Shqipëri, qa me Po baba. sa me sa me bë me dal me shajt, 24 orë. Po ku ka pas shqiptar që i thoshte thoshte tjetrit, po sa me bë sipas ti, me dal me ku shajt. ka pas shqiptar mi thënë qifsha rob tjetrit edhe me talon, me talon ti pa ta pi gjakun me gjilpan, ku ka kalin shqiptar përveç se në TikTok. Ha? A di që do të thosh tjetë? A del ti mi thotë, do ta bëni pyetje. A del ti pa ditë në rrugë, i këshef ti siç i ke 300 veta lart, ai 300 veta ti mund t'i shash. A del në rrugë ti më thonë për shembull 300 veta si jeni këtu tani unë u shirop si jam banditi. Ju thu zot? Normal që s'ju thom dot. Pse më ju thon? Po pra për e mu, kjo është jetë pidhropsh në TikTok. Shina ropsh, kërkojmë falje, mbyllen gjanat, hi Pse- treti, pse me i hi sha? lekët. Pse më i sha njerëz do vëlla? A të ka dhënë lek Semi Dubai për më për më bë fotot mua? Ai burrë që ti më fol realitetin pa doreza. Që se Semi Dubai. Po çam kanë ba? A të ka dhënë lek më, kur më bate bë mu fotot të bën gjeste, a të pa dhënë lek, a të pa pa dhënë bën. Pasha zoti si është i madh, pasha zotin. Ore Semi a kar më shoku. Unë t'i kisha as lek të Semit, unë do të merrja tani ti me gjithë TikTok, me gjithë El Paropi ku fshen tunel, me ka kisha probleme, unë t'i kisha lek të Semit, unë po si ju kisha marrë me TikTok, me ju var, me një pemë, tu peshu një tjetrin mos e mësoshin Klajdi Kurti. Po ja ka dhënë zoti leket atij që s'do mi li durt me gjak. S'mi ka dhënë zoti mu leket që i kam li durt me gjak që fëmijë. Qa me bë më shok? Qa me bë? S'mi ka dhënë zoti mu më shok. Ja ka dhënë zoti Tani atij. 2-3 herë, 2 2 2 3 herë që më thuaj jo po du me të taku, s'du me të taku, për ç'të ta hapa. Ha. Ndesh me ardh, me më taku, si njeri, hajde, besën ta jap. Edhe nuk bon vaki edhe provoj edhe testom qa bese kam unë. Po Ra. besë nuk të maj. Po rëp të e di që unë vi punë e di, a që s'ban? Ty besë nuk të kam, ama besën ta jap. Po pse s'm ka Kur besë, të mos doj, më ka besë. se s'të kam besë. Kur të doj zemra ty, Po pse s'm ka besë, mo pse s'm po ka se besë? që shtu më duke, që që çdo gjeste më ke dhënë, ti mu më ke thënë i pa Po besë pse pa a bën dukem, gjë. a dukem, a dukem ti Ti nga më ke ato rënë djem? në shafë, valla, ti, ti më ke rënë në shafë, valla, ti mu më ke rënë në shafë. Edhe më ke, më ke, më ke, më ke Po thënë, me pra thënë edhe ai- pa bën si gjë. Po me thënë ai që jep urdhën nëpër Tiranë, takoj Klet Kurtin, ai që jep urdhën nëpër Tiranë. Po Ora, s'po përmeni po, emra, jo se ti se përmeni me Mes, Deljak. mes me deshtu në Klajt Kurti, me takue, nuk ka djallë nëne që Jo, më me jam. taku ty. Ore, po të them, or ti ti si të kuptoj që do. Po me thënë ai shko takoj pa problem se marr unë përgjegjësi për atone. A e takon Me, po besa pra, ti ti? po mu? e kam në dorë vetun avi me taku, ose me taku. Ja ai, as kurkush. A ta vej provë dhe një ditë ta këti, sikur të më hash në besë prap. Kur të vish bi pa kam pa dur. Po sa kam me të hangër ty në besë, mër djalë? Sa më ke Po bën ti më sepse- ke bërë vllai? Sa më Po ke a bën? di- Sa më ke? a di- Sa Po vlla, A, sa ora, më defekti, sa lloj problemi ke ti me mua me të hangër ty në besë, o Klaj? Okej, S'po do ta marra bëj një vesh tash. pyetje. A e ke kuptu ka gjë se çunat kur hinë në Londër, a e kupton, ndryshojnë botën? Ndryshon bota atine? Ç'e të thonë më vëlla? Çunat kur hinë në Londër, nuk po flasim për të gjithë, për punëtorët e ndërtimit që i rrit zoti familjen që punojnë në shikojnë djersën e vet. Po po flasim për hajdutët, për bagabondat, për sherrazhit dhe tradhtarët ose bespremat. Po flasim për këto. A di se thojnë mirë se erdhe në vendin ku vllai vret vllai vllajn? O Klaj, ta tregova pse se, se s'kam besim te ti, se më ke ke desh me me mshit para shqiptarëve i pa besë, po pas Po e asnjë di, hakë hile se me kush ty. është e shqiptar që t'jep drejt ty kur ty unë tani them ti hajde ti në klapër, hajde ti në klapër. Po të ndodhi gjë ty unë e kam unë përgjegjësinë o shok. Hajde ti në Rotterdam, po të ndodhi ty gjë në Rotterdam, te kam unë përgjegjësinë. O çuna, ç'ke nesër o çuna apo tani makinën që tani? Hajde ti në Rotterdam, hape live 24 orë, po të pragu kush po të pravon besë atë jam djali pa O besë. çuna, tani Nuk ka më makinën që turë tani, djali pa ti shkoj besë. tani me live hapur. O Klajt, o Klajt, nuk ka nuk ka mërtur djali pa besë. E kam kuptuar. Mos më thuj mu më pret në besë, s'kam pra asnjë jetë teme në besë. Më ke ra në shafë, s'ke dalë herë me thonë o O bandit kërkoj Tinger, a falje. është o Tinger? Po ta pyes Tingrin në bish. Po më tha Tingri nisu, kam unë nis. Jo, thën, jo, jo, kret. O Tinger, a është o? O, le tigrin e se ka fol me mua, le tigrin, e ka bëj muhabet apo i ka do me fol me tigrin tash. Do me bë Po, muhabet si tamam si ka- për të bë. S'lajnë këtë Apo e ka pyet miletin tani, se e di ti se Ja. kush jam unë, se çfarë jam unë. Nuk të pret në besë, banditi të pret në besë, të pret në besë, të pret në besë, të pret në besë, të pret në besë. Jo, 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 këto kretë, ma dikush thënë po, thënë vetëm ato në që vinë nga ti, kretë këto që janë këte nga unë, s'ka asnjë njeri, asnjë njeri nuk thot që shko rob te motrat. 700 veta, 780 veta, 700 Okej, veta. ku ta marrsh, ku ta marrsh rrugën, ku ta marrsh rrugën më të unë, kemi dalë këtu para publikut, e kemi e bëj video që jam Klajt Kurti, i kërkoj falje Eridoni shumë që e kam prek në familje, që s'm ka bën kurrë gjë, edhe e kam prek në familje si budalla, se s'pa pika arsye. Edhe çfarë të bën është burr, edhe hajde folim. Prej se më shkrujti tingri, prej ta se për më shkrujti tingri. Edhe edhe kur të kom thonë unë, e, e, e di ti shumë mirë se çfarë takati kam unë, shumë mirë. Atëherë, Jo, e, po thot tingri, thot nëse ta jep besë, thot besoj se ka për ta majt banditi, thot. Tingri po shku ta Klaj, marr. nuk të kisha, nuk kisha pra kur as isha marrë me ty kur. Kam respektu jemi vetmi djalë që du në TikTok, që të kam ngrejt, Asgjë- të kam afru. Asgjë turp të asgjë turp për me angjar në besë tanë, hanga tre angjari, shifsha mbone, a di Be, a di nuk e vjet turp. Ka në një fund kush është statiku Emili, o, o, o ignorant, o djali kesh. Në si shko, Ka në si një shko. kush, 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 si ka në më mbes në ata si kom taku në jetën time, as si kom Po shoka, se azuna be plak, azuna Me be. qa mentaliteti ecë ti? Ti me qa mentaliteti ecë, o vlla, se ti ma hek trunin o bish, me ty së më voli të i muhabet së më macaro. Ku, ku i njoh unë kush janë ata o bish? A i kom shok? A hapi me ta? A i kom taku një herë? A kom nejt kur me ta? Që më thu mu më prave mbes? Po ti jam se janë djem këto që Po e djali s'presin kesh, besë. pse pse të më pse pse jap? Po am se mu që janë djem që s'presin besë të më shok, am se kështu janë djem që Po ku me s'presin besë. O, me rob shtëpi, o, o shok, atë kom të... Më ke thonë është tek pull, të kom thonë nuk i ke tek pull, vlla, ik. Jo the se unë jam Klajt Kurti, nuk më hakari, mos u bë me fustan, më tha ti mua. Am thash, okay, no problem, ashtu e kjo, rri është tash pra. Ç'a më thonë ty? Po pra do me nxjerr kesh pra, shtem ka i thëm këtij vlla, po ky s'kupton Jo, vlla. ky jo, prap po se t'jemi më ka gabim. thënë o tigri, nuk më ka thënë mos dil, ky më ka thënë 5 minutat e fundit, hi mrena. Se tigri Normal, thot, përse që e pa, e pa shtë nuk o tek pull, normal. Normal se kom e të thonë. Se s'du me dalë djalë i pa besë, tash x i zon, nuk o tek pull, kom një zona tjerë. Ta kom thonë para 10.000 veta, po Klajt. Po rri orë të Klajt, mos ja shiro më pjedhë o burr, mos bë po kot si o burr. 5 minuta, 5 minuta para. 10 minuta para, it doesn't matter. A ke pas komik? A ke pas Por e komik kisha më nisur i parë 10 metër larg re, urti zotri, po ti se janë nga ato djem se më përpara, am se kështu bandit se janë djem se a i njeh O, toza Klajt, që u shajte O me ta. Klajt, tani ti, ti o Klajt, i shoh njerëzit, edhe ju del. Ja, ja, e ke mendën mos më tënde. ba, unë shajta i pari pas kokën e nanës, dhe ata unë e pari Ta shajta. maj mend, nuk du me bë be. Unë se e s'e kam maj mend. komplet videon akoma në Nuk e- telefon. Okej, shumë bukur. Me mua, a e dakord që ke bën gabim më vlla se më ke guc? Ja. Hala, Si ko bën gabim, hala, më hala, vlla, hala nuk të po, mushet mendja aty. Po Hala, si mund mund se vjet tek punë ti më hëngën besë, ti më re, hala mos e nuk të më mushet ato. mendja aty. Prap vazhdo me këto me këto skenat e tua. Po ti më vlla, o shok, se të më të po vlla tani ti unë, o bish. He ha, se të më pi gjak, ne të pi Ti gjak, ajo nuk je normal. ne të pi a nuk gjak punon bishti, ne, ne, ne bashkë kena me pi gjak bishti për më bo vëllezën gishti, re. Që do thanë ti e bish? O Glaj, Mm. qa ditë si dalsh edhe ta atë fjalën, qa ditë si dalsh e tush, ta pranosh gabimet si ke bo me mua, kur të doj zemra, më hypi makinës, edhe hajde takom edhe kemi e pa qa djali jam. S'kam, nuk më njeh mu ti, alo. Ti s'më njeh mua 0%. A di im kërë mundet bashkë, a di im kërë mundet. Të rëmunet e ku të shoh ty kari, po në momentin që ti del e pranon Jo, gabimin jo, që ke se bo. po më se më qohet kari mund qohet në shumë gjana, pëse ma mirë kërë mundet them. Ma mirë të rumunët, më na shumë vene tjera. Ma mirë të rumunët. Kur kur ta kuptosh gabimin që ke bo me mua, Pasha zotit i ke bë gabime. Po Kur ta si punë- ka kur- mundësi? kur Pse si dalsh the? dhe më kërkosh Ka bëni pyetje, falje. ti gabimin, gabimin e dytë që bëne. Pse si the atij shokut që e kisha shok une, që kisha hëngër bukë me ta? Pse nuk i the ti O latja, e njeh Klajtin, si se njeh ti po, di si jam abeti po, merre Klajtin në telefon edhe thuj, ju të bo gabim shtu. Pse si ja the këtë gjë ti me që ti je djalë, tamam, si e blete shokun ti me lek. Pse nuk i the ti, sa më ka tre Kush vjet ta që më ka- jap bukë. Kush ta ka ble shokun me lek? Po po kush e blete ti ata? Kush? Kush ta ka ble shokun me lek? Po rrok me A ja lek ai. shpëndove familjen shokut ti? Ha? Kuj? Qa shoku je ti? A ja Po kishe shpëndove shok ti familjen ato, shokut kisha. ti? Ore, çfarë shoku? Çfarë shoku ka? Okej. A shoku ka ato drejt në 6 sekond kur ishim plot sa mi gjë tani. O, a kishe shok ti ata? Edhe unë e kisha shok. Okej. Po kur dhe më dje, kur shaja unë ty, kur shaja unë ty, pse thoshte ai ne? Se s'du me bo se të bëjnë meme këto. Thoshte pik, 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 për shembull. Jetën e Po tij ty, s'ka thënë. a ishte i drejtë, një sekond, atëherë pas ka shajt e ty se shi si i bje kështu, pas ka pas shok ty dhe pas ka shajt ty ai me familje për me mos më ram si kë unë që të bëtë damin mu, se kështu i bje. O Klajd, o Klajd, o Klajd. Ha, po të pyesa pasha zotin, pasha zotin po të Mos pyes. të kish ardhë shaj djallë. Shaj S'ka djallë. ardh ai, s'ka ardh ai, ai Mos të kish ardhë shaj, i më honë Ha. kadrione. Deri te dera shtëpisë. Po ty më vje, ore, E nuk po, ka a, dit, e ka dit shaj djallë se unë e bëj atë veprim, e më ka thonë për kokë familjes, rri. si rri si ham në lekët. Rri si ham O lekët Klajd, ne. për kokë familjes, për kokë familjes në jetën time nuk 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 fus lek për ty, as nuk prajku lek për ty, as për asnjë lloj njeri në këtë planet. Po si, ore, një sekond. Unë i hang ai- shakreta i lashe, nuk më ha koka karit, për sa lek pagu njerëzit për ty, edhe sa lek pagu njerëzit me të bën ty do unë i harxhoj më na javë edhe se më rrot kari fare. Edhe i bëj Okej. për dy ditë. Dakor, bëhet qefi, Kupto? gëzon. Për dy Lek ditë i bëj kurti. shot lek si paguhen për ty edhe nuk më ha koka karit. Okej. Për lek, zero. Tani, ai në shoku që e kishe shok ti pas e pas ma shok se une. A nuk mund të thoshte ai o Klajt po. Ke të bo gabim shtune, tani dy rrugë kemi ne se unë kam banditi ma shok. Po si ka mos ai shan të ty? Ai të mgjure, si ka mos ai O, Klajt. shan të ty dhe më nxorrin prit mu, se tani O, unë se Klajt. mora vesh të bish, ai drejt më shante. Pas ka dash me më nxjerr Klajt. prit. O Klajd, o Klajd. Ha. Apo thojnë se has mirë, sha dhe robt e vet, edhe pastaj të bësh me qitë në prit, si i bje? Shokët mi janë çara se të kanë dhënë dhe ka 1000 euro prej meje. Çfarë Kush është ai shoku që ka dhënë 1000 euro? E di shumë mirë se ti ka dhënë. Kush është? I një ton prej meje As ke një. një s'u ka dhënë kush lek prej te, mo shok. Mund ka Ka njët si ka dhënë atë 1000 euro ty. Ti ka njët ma më dhe t'ja mës ke thonë i fus, i fus kën goj ke thonë ti. A a ma më as ti ka dhënë një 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 një. një- Po a mëja nuk, a mëja A një, ti ka dhënë, a ti ka ora A ti ka dhënë mëja- prej shi trupi kështu? A e ke njoh prej shi trupi? Ora a mëjën, e kam njoft në live, kam qenë me ty në live dhe ai të ka pas njoft ty. Tani, po kur ta kishe shok ti si the i fus kojën Sa goj pra. Sa da të tjerë, sa të kanë nxjerr xhirët kanë As mbajt ti gjithë. tjetër, as ti tjetër, kush atë kam njoft vetën olla, ose ti se ti ke pas shok or ti. A nuk e ke ditë. Se ti ke pas shok, po si kam dishtu, sa e buk me të të dje se ti e ke shok or ti. Ku e kam dishtu unë, ai në ka lyt me diloja. Ai thoshte pik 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 banditit, te më bote shefin mu. Ku e kam dishtu unë? Si qanga kjo e? Ai që më ka shit prit atë natë, ai që shante ty dikure, pasha zotin. Pas ka qenë plani për me më shit prit mu, unë se kuptova. Më vraf ti modhi zot, mos u qofsha nga kërvati i gjallë, nëse ta rrej një fjalë. Kjo ishte plani juj, zero mafia. Kur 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 Ki qyr plani Kur ta zero ma- mafia. O bandit, a di se unë o dha shes vetën time se se më shit se as ti se më blen as shokët e tua se O as mi. Klajt, o Klajt, o Klajt. Hmm. Nuk më ka du me fol si në live o Klajt, nuk kom shef me fol në Po për sa live. do i kar, unë nuk mërzitem, unë jam Në Tiranë, mësu, me muta, me në muta, me muta Anglia mësu unë. Se më kera në shaf, më kera U në jam shaf. mësu me muta Mos Anglia. sër kam shaf. Kur dush, se më ishin herë të kom një ka thonë do për live, je po i, i Po du kam me qenë me taku një herë, më, por ti s'ti s'tja pas kanë, unë as besu kam qenë me taku një herë, më dha. Du me t'jep nga afër, ajo banditi zemër miri, apo je i liri vrim hybri. Tani du me e pa, më shok, je i lirë miri, zemër miri, si e ka ai. I liri me shtatë zemra, Ku ta kupto, ku ta kuptosh gabimin që ke bën, që më ke pa. ure gabimin e ke bo ti, jo unë, re. Ku ta kup, ku ta pranosh Në gabimin, ba mi ra dikujt mbesën tim, o shoku unë ndoshta s'ka mundësi mi A ra, biesh po ja nuk kam shaj. besë nuk një ty as ata nuk më intereson as për ty as për ata. Këtu jena në rrjetet sociale, jena influencer, a bëjmë gallata, a bëjmë muhabete, që do ti je te shtëpia jote, unë jam te Nuk shtëpia ka ime. gallate shira i rof Tash tani influencer. munda nuk munda me thonë në çohë edhe prej katit 5 me kokë, Ore. biesh, me thonë edhe vetë veten. a, Shira po, rof, shira rof. Okej, më beso mua, beso mua se nuk vdek, dele hello prej katit 5, a du me dal mu hellti. Po tani përderisa Mm. ja besën tjetër du të me dalë o bish. Ti du me dal mu hell prej katit 5. Po thu ka pamuk poshti, bombeti. Unë hidhem për pamuk, pavarësisht se bim beton. Çfarë do të thanë ti? Ku ku ta kuptosh a gabimin që ke bën, bash në tram jam 24 orë. Hajde, a, si ti bo be për shembull thua pamuk poshtë, unë prapë pamukun bim beton, bin hanxhar unë. A kupton pastaj kush më shiti ka hanxhari, më shiti banditi. O Klajt, Ha. të qit banditit të hanxhari, Ha. Ti ma Je ndër që e hanxhari, ti ma ndër hanxhari ja parë Je o që s'kan banditi. shans me e pa, Këta që ta si na ndjekun live neve të di shumë 100 o bandita, disa keni marrë gjithë si grup ju, 150.000 euro keni marrë gjithë si grup ju. Për atë natë mund keni vrarë atë natë shok. Pavarësisht se unë shpëtova se më rriti Zoti se bëna be Kurani dhe më rriti Ja, Kurani. të merrna une me ty, me pagesa, se shatër e në elitarin para krejt Shqipnisë e furëm. Ja, Rrëp të nuk motra, ekziston mo. 150.000 Ja, pound keni shi marrë gjithë. motrën, ku- ku- 150.000 merrna pound me keni ty. marrë. Ja, shi motrën ku të merrna unë me ty ose me dikë tjetër të tretë. E kam kuptu. More vesh. Ore, që të me thanë Besoj, kja shi besoj në Zotin motrën, o Klajt, nuk kemi pa që të me festë thanë ja shi motrën se të merrna me ty, që të me thanë kjo, se se kuptoj. O vlla. Ja shi Ore, motrën që ku të ku të pre, ku të marr lek për ty ose bëjnë gjëna me ty. Kujt ja shi motrën pra? Si e ke kuptu? Ah. Po shpjegoje pra artist, që të me thanë, ja shi motrën, që të me thanë. Që të me thanë më në Pse gjuhën më letrare? shpifesh? o? Pse më shpifesh? Pse më bërë pse fshar, pse pse po trimin në krah të tjerëve më shok? Pse Pse? më shpifesh o vlla? Pse më Pse shpifesh? po o vlla? trimin në krah të tjerëve më bërë Ore pse më shpifesh o vlla? Pse shpifesh? Po si pa Ç'len bes më arsye, vlla. ç'len Ta arsye. shikon ti thu, unë t'jap bes, ti akoma thu unë t'jap bes, po nuk t'ze bes tu. Normal që s'zej bes ty, mos më ke prem bes o vlla. Ç'më nxon ty bes? Mund të kom pra, o, ku- kush i ka dur të prema, ti ja Po unë. po se ti më ke prem bes, se ke desh me mshit mu fajtor për një tillë. Po si fajtor je ti më I pa bes fajtor je. je. Po ase ti ma shqip familje, ma Për shqip nanën për- gjithë. për- Ase për ma shat shqip punë je i nanën. pa bes, ti Ase se- ma shqip nanën gjithë Shqipëria, ase nëse ti të presin besët, ata ata qes memen, ta ngjesh ata ngjesh. Ne kam këtu. Shit, a, shit ç'a dush o Klajt. Jo, ase që shtu më bandit. Shit o Klajt, ku të kam thon futu mrena o Klajt, shit. Në fund ke thanë, unë e Shite. pranoj Më ke thanë, po në fillim ke thanë. Pritë bish. O Klajt, unë jam influencer. Unë fus ko, gjithë gjithë kohë e fus në TikTok, e fus me bo gallota, me bo një shaka, prr, se di ti psikopat nuk kam ditë vlla, se me pozici psikopat s'isha marrë me ty fare.